shikues të ndëruar, mirë mbroma. Mirë se vini në Oksigen, faleminderit shumë shikues të ndëruar. Emisioni 550 me radhë, s'pa ta që e bëm një stafi, se pëllas drohon, mas ne pëthojnë, po ta shobohë ma dhe dulin televizion, Klan Kosova mo, Oksigen mo. Faleminderit që jemi sonte prapë së bashku, afroni të shqyrë, edhe mërëna për mërëna familjes, ka gjeluzi, ju në edu motrën ma shumë, ju në edu nonën, ju edu babën. Afroni ata që i do një mas shumë për nga të vetit, bëni gati tavolinën, edhe me pina i samë, ma pak me folë, e me tuk një është muzikë Shqipë. Ama Shqipë, drejt prej Shqipënis, në Oksigen. Tirana folk. Ka dalë, dhe sa ti bojna, përshë që se pas ka pas lëa qarëshafin, kjo hërmoja, dhe të ashtrojnë, dhe të ashtrojnë sofrë, jëmë ka di për cilin shpi. Ma halë teme që të. Bëj gati, ka dalë. Barcoleta zdoj me kalëzu sonte, se kena morë vesh që për keshët në përshpia, ne jemi si popull serios, për që ato në ka lakmi i bota. Po, dhe përbes, jemi popull serios, kur marim një punë, ne marim, ka herë mirë, tha një shokë i lbejt, ka herë përkujtojmë që ne jena Amerika, e pipiskosim atyre. Kështë që mani seriositeti si popull, mirë është, jemi të thjeshtë, të në ato toka i kena pas, jemi të shku të thjeshtu, pse, të meqëm, zotni, të nginë. Jo, mi marë, jetë, kush vje, mërë, ti, mërë, se ma zhe pëfolin në për Gjakovë, jo, shqiptarë, së pëfolin toka, aty Gjakova, folin. Kështë një Barcelet me gjithë atë. Falim dhe shumë, Pro Credit Bank vjen me inovacion të radhës. Qeqka, tash, logarin tuaj private, në këtë bank mund të hapni komplet online, 100% online. Kret, në pas 200%, 200%. Mje po 100% që i dim që është e plot. 100% online. Nuk ki asë të intereson ku ka objektin banka, bile, për krediti. A ma heshë bës të intereson ty, kret e bën për shpis. 100% online. Pra, s'ka nevoj mi fërmë shku në bank heshë, shkarko një aplikacionin mobil nga App Store ose Play Store dhe fillon hapjen e logarisë. Gjatë këti procesi, ju do të lidhni me video thirje, me përfaqësuesin e bankës, dhe i gjithë procesi deri në hapje të llogarisë zgjat më pak se 15 minuta. Prej shtëpisë kja pra. Pra, ladies and gentlemen, llogarinë e hapni nga telefoni mobil, dhe pas më pak se 15 minutave, llogarinë e keni aktive dhe mund të përdorni. Kartela ju vjen nder të shtëpisë për mes postës. Kofë që ne kush hinë në shpit vetë ka dritarja, ta binin dritarë e qpis. Posta ta bje kartelel. Digitalizim se ju ma hi, qëti i thujnë digitalizim? Pro Credit Bank, falim dhe shumë Pro Credit Bank. Për banesa, besa, këto shqipët tona që nga ka onë sonte nga Shqipëria, veç këtë thujnë, edhe nga pëdoj me banu në këtë banesë, që në tepër të bukra, është altrejt, kualiteti super high, Linda Premium Residence 0877-770, numri i telefonit, ka të drejt të blej gjdo njëri. Shqiptar të Kosovës, diasporës, të vëtujt, pëse jo, të tonët janë edhe miqë tanë ndërkomtarë, Linda Premium Residence, piqë atyjtë Prishtinën në shuplak dorës e manë, dorën e Suleman, kajtë Prishtinën rënë vetë, ti e shesin shuplak dorës, për Prishtina maron se dora. Falimderit shumë, All Trade Center, dhe për riparimin e shtëpi, kompania po ashtu serioze, Majster, Hymeri, Lifta, Majster, trajnime, shkollime, me jop zanat me shkollë, jo zanat me tamin, e sonte na penalim të mjeshtri. Mjeshtri është për këto punë. Gjdo riparim në shtëpi që keni nevoj, bile dhe mi luj shpin, mjeshtri ta bënë më një profesionale, se ka emnin mjeshtër, master që po thojnë ta shabëti master, mjeshtër, a ka emën më të bukur se mjeshtër. Unë ma shumë gëzona më në thonë mjeshtër, këti zanati, për oksigen në fjalla, se sa, ku me disë, se sa më më thonë, o ti shoki i lberit. Mjeshtër, bla, mjeshtër është për këto punë, e pastrojnë në fund, banesen, do këtë shpia barnatore. Qështu përnohet në përëndim, se dhe nga mësë më përnu. Bravo mjeshtëri, bravo Altrejt, dhe bravo Pro Credit Bank 100% digital. Pish-pish, për 15 minuta u kryki mua bet.
Tavolinat ushtrun. Po, po, ma herë, ti po është si ku më përmen tavolinat veç ushtrun. Tash ka daldale që dëni, fryhuni, rëhni gjokës para veshëve t'juj, thuni veshëve t'juj që farë ju kina qarë oson të që farë muzike, edhe mu une nuk foli. Që atje kemi lirin, tonin, mirin, qimin, ra, plot kemi, mas na i prezentojmë. E tash, o ne zane që si jam e në punë, në oksigen, për du më ngu dhe unë muzikë. Natër e mirë shikusë ndërorë, ka që kishim për sonte. Hajde losh, ka të Shqipnisë. Mm-hmm.
Përbes edhe mësë mi pas mene një më martu, vetëm du më martu, vishë mi thirë ndarës për shta. O ju kisha për qaf, po jam i Gjakovës, bre. I dhe dhëmonë mas nejë qytetet qera, pëtil. Një mërë puna Covidit. Që, shiku së ndëruar, ku zho, vishë fillimi, o kjo. Vishë fillimi, djemi lumë shimë durët, ta shiftojmë këngëtarë për në bashkanë gjitë bujarë. Mreshit, më spërita, Oda, a kini më në arë të rëti herë, që që kini rëndet, ha dhe vlasin shpit ju jeni. Mi më rëma. Kuku bujarë. Mi më rëma. A një që kërë. Që kësën me siguri që du të biboni krasim, sa ma të më dhaj, që që shëta fjallë Albert që kërë aqit për vete që kërë alëzut të kënë, sa ma i thellë, dhe të ashtë ma i qetë. Farë thjeshtësie, pëse? Thjeshtë, që është letë që... Kretë janë mjeshtë, se cili ma i zisë e qetëri. Po, përbesë, që shto dhe në Kosovë. Kretë janë i mjeshtër, edhe që është i zonis fjë njëtë. Pse, bujarë? Kjo pseja ka pak përgjigje mund të të gjithë. Okej, pse i mërë gjithë ato qmime, edhe ato të të gjithë. Bujarë ka një mëri qmime, shi ka marrë në Shqipëri, edhe, okej, asa të s'pi përmenu, pilojmë në herë qetër, mirë se na kemi artë. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Inderuar besim, dere madhe e mikëpritjes, mi mërëma stafit të atë mrekullushëm, mas një vit e gjysë 2 vjetë, kësaj qetsie të qudiqme, se di pse, po, ja ku jemi prapë ke dera jote, ke shpia jote, ke njëzit, edhe imja pa diskutim. E qaq. Kje mikëpritësi, ne jemi ata që kemi trokit, kemi artë këtë. Edhe falimderit që na keni ardhur, dhe vetë emri ju tash po ku thëmë për bujarin, gjithë këta bujari të presin e të mirë presin në Shqipni, Gjakov thëmë për kome të qesin. Shto që na përmundome dhe na mi ojap një mikëpritje të cilin ta emeritojmë, po në asdim jo, po e merë një vetë ju, e merë një vetë bujarë. A për shesh që ka shqiptarë Shqipni që folin Shqip? Ka parcelete e Kosovë, i më konë të shanë Shqipni, so shqiptarë i ishë. Po bujë majgojës e e kërjanist, na këne përfolim anglisht, ju anë e italisht. Ju këmin, dhe na këtu, oh my god, dekreti, kene a ju për favores dishka. Po, mira, mira, mira me dinë që. Kemi Italinë ma afrë në besim. Pa, dhe po, kushia i pare në Itali ju, film. Film ma zedit. Reshit Boka, reshit mirë mërë më mirë së erë, dhe. Mirë së erë, dhe. Qështë do mjë bashkan gjithë i urimi, se na kena qepë me na levdu shqiptarës, edhe na imi shqiptarës të kërjus dhja din, me na levdu në i qysha me samë, qysh ka lutë rrugës? Mirë, mashallah, shkërqyshëm. Ajo priti mirë policia doganore Kosovës? Shumë mirë, unë bilesit tash këshu, që dumë këte kios këtu në mes rrugës, mes dy shteteve shqiptare, Shqipëri, Dardani, Shqip, që dumë, ke bujarin dhe shqiptarën, që dumë k Lirëshëm, pak u firë. Po dhe është në gjashme me atë tunelin e Kalimashit, që nga përdu të një pak u ka 5 euro, pa lirëta, pëti. Ke shumë drejtë, edhe të du të me heqë. Po normal. Pa tjetër. Normal. Edit për thonë, hinë kredita në isamë, bashka dushtje, në allash, për pak u 5 euro në tunel, futi ku për herë. Tunel mo, nërë tokë. Ata, mirë se erë dhe. Mirë se u gjitha, njerë falim derit për ftesën. Ndje mirë që jam në vëndin që edon edhe vlerëson këngën tradicionale. Po. Dhe që vinë nga vëndi ku ka rënjët, kënga edhe tradita. Për ka e ti, Oda, të e për cili qytet? Nga Tirana. Krejti një Tiranës, bëjara? Krejti Tiranës. Pa diskutim Tiranës. Vendi ta moni dur, qendra. Mire ta adhe nga vendi, nga burimi. Oke. Êshtë burimi, por që këtu ke ju po të rashigohet shumë, shumë pastër dhe bukur. Për besë që a ju lbeje me këta shokët e vetë orkestës që i kemi që a e ka qelë atë vinë, e ujtjes. A ju lbeje... Për me nëmëri muzika, a mirë dhe i këtu se kanë fëtë që në kësot. A ju lbeje. Po, njërë, njërë, ndërën që shdush, mija e kejtë. A ju lbeje, o shë lbeje me një njërë. O shë bujarë. Po, dritë e bardë, dhe buzër e ka të bardë. E kemi një mikë mirë. Ilber, na duhet muzike mirë për son të me gjeru. U kryjt tap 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 që ku janë mjeshtrit. A të shkojme një prezentim bujarë? Pa tjetër. Të bendit tonë të doshur? Po, me Reshiti dhe me Adën, i theti. Okej, folk, Tirana, folk. Harmonika? Harmonika, Ramijata, me vite bashk, me vite, me vite. Mjeshtri, mama, dhe kërë. I është zakonshëm. Rami, falinderit mirë se nga ke orë. Në ti them dhe nga i pseudonim që i kanë gjithë? Qësh jo? Rami Ustaj, themin. Rami Ustaj. Me klarinet, kam këtë mikun tim, blajnë tim. Këtë kam. I lirë sula, po i thrasin diri i shitit. Diri i shitit. Mjeshtë i ma, top klarinetisti, historisë shqiptare. Me baterik jemi Sajmir Fushën,
Tata i themin e shkur. Tata. Tata. Në shkur ti nga baba. Tata. Abo? I dashur, i mirë, i qesh, i papërtushëm, na don, na respekton. Për shijet prej kokës, tu ja votë tata, tata, ja pas këtë lëgë, te psi kokën. Kemi, mirë se ke ardhën tokën tome. Kemi Dritan Baftiarin. Dritan Baftiari, mjeshtër i madh, mjeshtër profesori. Neve mas 97-s na njeli shumë ajo Kalashnikovi, qofse di. Po. Edhe këtij i themi Tan Kalashnikovi, i jashtëzakonshëm, në vegël, i mrekullueshëm. Tan Tenka gjos pa ta marrësh atë, se ka pas atë Tenka në shitje të lirë Shqipëri gjatë kohë. Tan Tenka, tan. Hajgarat Kosovës, jam tonë se si më ne vesh do i më kesh, bëj Shqipëdini. I papërtushëm i jashtëzakonshëm. Love, love. Kam dhe një mik të kahershëm, jo vetëm i imi, po dhe i juaj, kam mikun tim vllajin ton. Kush e di që ta? Du ta gjej fjallën, nuk e dija do ta gjej dot, se është kollaj thush se është djali i dikujt, po kush është ai dikush? Që fotografia? Është zonja e madhe, e pa arrushmja, brillanti, i kam në Shqipe, ma Shqipare, Fitnet e Regja. Që kjo është djali Fitnet e Regja, së shqipë së ndërua. Qe Fitnet e Regja, për fat këm pas fati Fitnet e Regja, u konë edhe në shpiteme. Kam një fotografi me mamën dhe me vlaun tim Bedriun që e kanë thirë prej Marokit kongve të bukra Shqipe. Për këtë familje, për këtë shqiptarin. Dhe e fundit, gjithë bashkë me emrin Tirana Folk, që pretendojmë ta kemi një simbolik tonën, sepse ala jemi në ato, sish problemi, atje më tonë kufinit nuk po zgjidhet shumë kjo puna e traditës, po lëviz pak. Apo, a? Por mos më hyn hak, kam dhe njerëz që më mështesin për këtë. Nuk është turp me thonë, sepse si andej, si kënej, Shqip flasim mirë të ti. Po. Ufliska Shqip. Po. Edhe të flasës Shqip, edhe në oksigen, vjen dhe imbushur me oksigen, këtu ka oksigen, atje po në e marim. Kush për me ratë, ja e kanë fliqë edhe atje muzikën, apo? Oksigen s'ka më. Edhe i kena qeverite fort, anë, shumë fort, dhe jo. Edhe oksigen s'ma në lejmë. Nja, kallën, pa, po. Shqyqy që jeti këtu me oksigenin. Po, më bërë, sësë po kush dhe nëllë. Pëtut na për në e merë Anglia ose Amerika, u hejsa tonë mi u hejsh Anglinë, sa këta lëtarë të mirë t'i blejmë. Po, do na duhet me këtu pastaj na plan anglisht, pipzat anglisht, dardanin anglisht. Po, po. Shi do ti, se di? Bujar, në përdasma në Kosovë, a ishit ardhë me bo mjoftu? A ma më... Nëse pytja vjenë, kaq... Bëdu më thonë, vishë bëdu më ditë, a u thoni? Si pyti, u thëmë. U thëmë? U thëmë, por duhet gjetë mënyra, duhet gjetë ajo lidhja, duhet besuar ke këj grup, duhet besuar ka i që të fëtonë, dhe është një mrekulli për të mos me bo shumë të madhe, bo është një hapë për neve, është një shkallë më lartë për të ardasëm. A, dikush nuk të thirë rruve në përdasma? Vishë në martof në i muzikantë, si ju gjeluzënë, së mundët një dëru. Se po, ple po? Ndovë. Që në Tirone. Du të me thonë këtë lafë, nështë nuk është mirë, po prapë në shpitate këtu kjo, me oksigenin e te, po mbi oksigeni i tepërt. A kupto edhe me thonë këtë fjallë, ka pak... Gjelozi? Tendenca, bryla, shkelma, nuk e di si... Gjena, lodhën dikura ta. Nuk vim ne vendasëm, nuk vim ne në Kosovë, edhe të vim gjithë Kosovës Shqipëni, sa asje, bukën ti me s'ma merë njëri. Kamse, për kohë si, me s'hatë ti në Shqipëni, me s'pëve ju në Kosovë, kësë sama. Jo, dhe të vim gjithë, jo, kene jo. Nuk e di, ke pjesa jo një. Ne kemi bashkëpunu me... Jo, ma shkojnë edhe të Kosovës, ku mnijë dhe në Shqipëni, pëse pëspara dhe Shqipënisë në Kosovë, veç a veni vla, po! Kanë ardi sa, nuk e di ku shënë, kanë ardi sa. Nëj telefona qysh, nëj telefona, nëj adresa në Facebook, a komi ju li? Pa tjetër. E qesim në në pranë? Ma kanë besu që unë atë mu me që jam të në krateje, emrim, do të qesim dhe nëj numër telefoni, me shprez zotit. Po. Shë taksirati uj është me në majtë pak najër. Heq, kur farë taksirati, është knasi për nejë në masë, por e ju me në është special për Shqipëni sënte. Falim nejë. Mu kënosh në këtu në oksigen, dhe këtë shikus të oksigenit, jemi emisionin më i shikuar dhe më i besuar. Pa, diskutim. Kështu që përprejsim sotë me në kënosh. A të shkrejnë të shefi jam që atjet e Ilberi? Të shkosh pa tjetër. Ta shi u thesti që është donirë shjetë dhe Oda dhe Bujar dhe shef. Liri, me lejën date, me lejën e gjithë, po e fillojmë pak me Ashikni. O, shka dush brella. Po e dalim pak, po e këtojmë pak Tiranës, e me rrallë, pastaj po dalim më barë. A dhja ja shqiptaria që e kena ndru, gjithmonë,
që ku kishtu bën shkadush. A bo fshinat e njerë? Falimderit. Që ku se të rrasë, po flasim o, muzika. Falimderit. O shok i bona, i miri, komby në pleqiri. 50 vjeç, o shok i bona, i miri, komby në pleqiri. Alla mirë nuk e kuptova, shta me thonë dashuni. Alla mirë nuk e kuptova, shta me thonë dashuni. Vonën sobo, unë i shkreti, Qenarëshi, mora pesh ku o sekreti, kjo se vdaja dhe ustali. Vonën sova unë i shkreti, qdo me thonë me qenarëshi. Mora pesh ku o sekreti, kjo se vdaja dhe ustali. Liku, mori theti, i onë dy gjona për arsi. Usta liku, mori theti, i onë dy gjona për arsi. Leda mori dhe spileti, se se daja do të di. Leda mori dhe spileti, se pleqia do të bini ti. Ka pasto Kjo dashmi do më mori vet Po që no me shku me tjetër Zoju tates që ke kisme Ka pas ton një puli vjetër Kjo dashmi do më mori vet Po që no me shku me tjetër Zoju tates që ke kisme Zoju tates që ke kisme
e bukur është i ho Nalo pak e fol me mu Se ty fjall të me ti thoh Qishja dite që t'kom pa Ditë për ditë borri e vres Mos më lën si fukara Zemrën flak t'i magin des Qishja dite që t'kom pa Ditë për ditë borri e vres Mos më lën si fukara Zemrën flak t'i magin des Ajde pra bukuri Kush të ka e kush të don Kush ki me ti ty t'a ti Pom të shtina ro Ajde pra bukuri Kushtë ka e kushtë do Kush ki me tim ty të tim Nuk e pom të shtina ro Surin që ti dhëm dhasht As një herë sa kom nga dëzu O sa shpirtin të kom dhasht Dhe sa shpirtin pra të du Unë e tishën ke arru Kështu paska qërkishme Kur të vikoa me gjyku Jale sotit amane Unë e tishën ke arru Kështu paska qërkishme Kur të vikoa me gjyku Jale sotit amane Ajde pra Kush të ka e kush të do Kush ki redi ty të atir Nuk e pon të ashti në ro Ajde pra bukuri Kush të ka e kush të do Kush ki redi ty të atir Nuk e pon të ashti në ro Do të vrasin, do të presin, do të
e bukurje. Dashur nai qika
sa qoni dhe për gocë kisha menu si o mi pari as i puni zoti mu dhe pas ka shklu me aksepte një sa qoni dhe për gocë kisha menu si o mi pari as i puni zoti mu dhe pas ka shklu hoj t'jali për shklu
Shikus në dorë, mi vetë, a e një lodhë, o bo adet, se e di që s'lodhi. Apo, qim, a bën... Më falë se ta mora pak fjallën, ose radhën, si qëtë. O, të ka hije, për që s'qysh ma shumë se mu, o qim, për bes. Nuk mund të rria dot, pa i thonë këto dy fjallë, për gjithë popullin e dashur të Kosovës, që ma ka desht në honën aj shumë. Po, fitet të regja mo. Ajo, për Kosovën, ta them me gjithë zemrë mund të jepte gjithë shka dhe shpirtin edhe zemrën edhe gjitha për Kosovën, bires në luftën e Kosovës, ajo priti në shpia tona shumë miq nga Kosova, mbi 18 familje i ka strehuar në më miqte vetë në Tiranë, kryesisht nga Gjakova. Bravo jo. Qëre, dhe Shqipnia jo në dashur, e ka kalzu vetën gjithmonë, po edhe në luft, a ki pa, që aty vetëm kohë në dhone, po përbes qëfar pritje, edhe dura me kalzu dhe detale, pa të thonë një gru, Sabria, ishin fukara, familja, tha une e prej lopë, vichin, e prej ose lopën, se tash, e prej lopën, e kina ma hongër bashkë, fukara kanë qenë. Sabria dhe kesh Shqipnia, qëfar pritje? Respekte. E, këthejmë tash edhe të fetnetja, po normal, të nej njëri, njëri me zemërt ma dhe fetnetja, normal që në ka prit 18 familje. A ta themi shprejet bugur, kretë thuj, të mamit, ajo thoshte për erë, më mirë kapim ka i kongë, se sa ri meremi me lafe, thote. E, okej, po fetnetja ka qefa dhe me nani, pak të full për fetnetja në mi kalzu edhe një herë që kemi dashtë shumë. Okej, gjithmonë ka qenë modeste dhe, të bëhën... Artiste mo, ta mënë, a bënd tash për dëshirën e këtë shikuzve një kongë të fetnetës, në nësjote, shef. Do të bëjmë me bujarë në dëshirë. Pa tjetër. Hajtë fetnetër, bujarë i... Falinderit. Rëshiti dhe artistat për fetnetën. Me
si qit Kome me ty, o, jo më në zore, moj, jo më në hanë Rej dashni si qit Kome me ty, jo më në zore, moj, jo më në hanë O, kur të shife Të veni do Për miti styt të kanë po Na jo rritme dhe me mo Qunat e tiro nëso Na jo rritme dhe me mo Qunat e tiro nëso Lej si kafe me ta po Gocat e tiro nëso Ti një fjallë ke me jako Se ke pitë gjithë të njën o Ti një fjallë ke me jako Se kemi të gjithë dy një Lume lume si kjo Tirona Një këto quna si pëndona Ja këndon lezetin e koca I ka falë zotit Tironca Lume lume si kjo Tirona Një këto quna si pëndona Ja këndon lezetin e koca I ka falë Zoti Tironca
Si zonjë ronë për mu Një kjo kom është për ty Një tiron është pojë në ty Një kjo kom është për ty Një tiron është pojë në ty O, oh, lume lume si kjo tirona Një të quna si fornona Ja kom dhëm dhe zetin e goza I ka falë sot I tironza Lume lume si kjo tirona Një të quna si fornona Ja kom dhëm dhe zetin e goza I ka falë sot I tironza
ja ta nëse ta kara A i që t'ka po nëse t'ta kara E bukur si hana të ka rritur nana E bukur si ama e të ka rritur nana Hajde, hajde, mashallah Nëse ajo e bukura Në një të vini to Lurja e uqido Hajde, hajde, mashallah Nëse ajo e bukura Në një të modërso Koca e Kosovëso Shkemoj gozë që i borri kështë fia Komali
Thank you.
Kamera, veç është se s'pa poli. Qe, ko që zi, ko që zi. Qëfar arti, far njerës bëjnë një kështu? Bartove i e, po bartove i e. Ha, po, apet, apet, unë thash, thash pa o martu du t'mi pas juve. Na heng, qe zanat lite, a hengu të zanat lite, artit. Lirë, keshën regji. Gjysa kajshin mëjnone, gjysa valzëshin. Me këto këngë bukra që në salat dhe me këtë kaba. Edhe ju pash ftyrat e tyne që për lipin prap. A bën për atër këtë stafit, edhe dishka qka të keni qef, edhe një qka të keni qef ju, se e di që çdo gjë që e boni është e bukur për ne. Tani, Miri, Qimi, Liri, Ramiu, Bujori, Reshiti, dhe Oda. Shikus të ndërruar, ne i falendërojmë dhe me këtë kaba, apo Ilber, prap. Elbasan, se shka të dojnë shepi? Valle Shqipëris mesme, pa. Elbasan. Valle Shqipëris mesme nga Elbasani. E lotë mi qitët pares, atje të adish. Që më kumë shkoj e ideali, edhe i kajtë e i kini unë, nisë mujtë i bëdëru. Bravo! Rëfë Shqipëria! Qe! Thank you.
Ha, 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 ha.